Ju paralajmërova edhe më herë që do të jemi në hapësirën e të ftuarve dhe do të flasim pikërisht për një ndër shkollat më të mira të qytetit të Shkodrës, edhe në fakt për një mbrëmje të bukur dhe të veçantë, siç është mbrëmja e diplomimit të maturantëve. Është kthyer në një traditë që qyteti i Shkodrës të nxjerr nxënës ekselent dhe të ketë ato të shumtë në numër, madje edhe nxënësit të cilët janë vlerësuar shpeshherë me medalje dhe certifikime kanë qenë nga qyteti i Shkodrës dhe shumica e tyre nga Kolegji Turk. Kam kënaqësinë të kem në studio disa prej përfaqësuesve të kësaj shkolle, të cilët i uroj një mirë mëngjes dhe i falenderoj që janë me ne në studio, duke nisur nga profesori Ardit Boriçi, zëvendës drejtor. Përshëndetje, mirë se erdhët, kënaqësi t'ju kemi në studio. Mirë se gjetë. Faleminderit. Është profesoresha e mirë njohur, shumë e dashur për mua personalisht, kujdeset gjithmonë për aktivitete fantastike, sidomos në kuadrin e gjërave të bukura të cilat lidhen me letërsinë, Miranda Mazi, mirëmëngjes e dashur. Faleminderit që je sot me ne në studio dhe faleminderit për këtë organizim e kaq të bukur. Kënaqësia është e gjitha imja. Kemi gjithashtu edhe dy maturante të cilat janë sot me ne për të ndarë anën emotive, më së shumti se si ndihet një gjimnazist kur arrin në konkretizimin e tre viteve, një ëndre të bukur e cila mbyllet pikërisht me natën e diplomimit si maturant. Edhe po e nis prezentimin e tyre me Elma Dema, mirëserdhe dashur. Faleminderit, faleminderit. Kënaqësi të kemi në studio dhe Iris Sakej. Mirëmëngjes, zemër, mirëserdhe. Kënaqësi është e gjitha jona. Profesor, tre vite të cilat konkretizohen në një natë, në një mbrëmje të bukur ku emocionet janë dihet shumë të mëdha sepse janë këta fëmijë të cilët tashmë rriten të kalojnë në një tjetër stad të jetës së tyre. Më trego pak si e përjetuat edhe ju personalisht. Është një emocion shumë i madh. Është fundi një rrugtimit jo vetëm 3 vjeçar, 12 vjeçar për këtë. Bile kishim një nxënëse tash 13 vjet në shkollën tonë, ka qenë shumë kopsht. Edhe emocionet kanë qenë shumë të mëdha, emocionet për ta, po edhe për ne. Është disa ti brez që unë përcjell personalisht, për shembull, 16 ti brez. Edhe tani më është kthyer një traditë në shkollën tonë, zhvillimi një evenimenti të tillë, një feste të tillë. Ku ne në njërë simbolike shpëndajmë certifikatat e mbarimit të maturës, por njëkohësisht ndajmë me njëri tjetën emocionit e kësaj ditë mjaft shënuar për ta dhe për ne. Shumë bukur shkoj atë natë, këto ishin në formë shumë të mirë, përjetuam gjithçka bashkë me ta, me prindrit, me mësuesit, me stafin e mësuesve, gjithçka për çdo vit më e bukur, për çdo vit më e bukur. Dhe që të mbush shpirtin, po përveç anës emocionale, kishte edhe një anë shumë të mirë përgatitur letrare, dhe çdo gjë e mirë menduar nga ana artistike, ashtu siç erdhi në fakt edhe për ata që e kanë ndjekur dhe kanë qenë pjesë e kësaj nate. Më trego pak, profesores, ju morët besoj me libretin, me anën e para përgatitjes së nxënësve, kishte muzikë, kishte poezi, kishte pak nga të gjitha. Shumë moshta në dilemë të madhe, po që fatmirësisht ajo dilemë u largu dhe u shuh, për realizimin edhe të kësaj shfaqje, duke pas parasysh tashmë pushtet që pandemia ka kufizuar shumë për zhvillimin e aktiviteteve, sidomos në një vizë të mëdhenjshme, sepse duhet të theksohet faktin që është më aty traditë, përse Arditi e cekë shumë mirë më përpara, por ne për vite në radhë dhe kemi zhvillu ceremoninë e diplomimit maturantëve në salën moshtore të teatrit Mgjeni. A më atë vetë, thash pra edhe më lartë që e kishin pa mundur një vizë të mëdhenjshme. Atëherë drejtoria e shkollës hodhi idenë që zhvillohet një vizë të vogël të shkollës. Doli shumë bukur, ashtu siç në fakt edhe të paktën pranishtë që ishin me emocionet e tyre në apërcollë, sepse ne pas kujtave po tjetër me ato emocionet si po shkojnë nuk e përjetojnë më shumë, por me vërtet zoni faktit që marrin ndërsime të mira. Nuk ishte e vështirë të merresh as me libretin, as me organizimin e dhënësve, sepse janë këta që e bëjnë çdo gjë atlet tonë. Janë natyrë e cila në fakt premton, dhe them se në të ardhmen e
ama të dy në dërgjën diku. Sa për korë. Edhe cili do tjetë rrugëtimi që do të mërëni? Keni menduar, Vajza? Po në përfundim vitit maturës, normalisht që duhet edhe të marrë një mendim. Personalisht, kam dëshirë të studioj digën e mjekësi. Sa bukur! Por që pritet këtë periudhë finalizohet që të gjohë. Shpresojmë të realizohet kjo ndër e bukur zemër. Për ty e dashur? E gjithashtu edhe për mua, e si që dhe për Ilmën, ndër ashtu të një mjekësi. Në studio dhe do t'i kemi edhe në të ardhmen me pa tjetër. Si ishte kjo natë, më trego pak, kishte emocionet të shumëta, dhe një loj përjetimi, ndërsa të finalizimit të gjithë këti rrugtimi të ndin. Duke që nësë është finalizimi një rrugtimi, si që thotë profesor Arditi, më shumë se 3 vjeqar, por 12 vjeqar, emocionet janë të po mos, janë të po numërta dhe të rëmben një rrje dhe emocionesh dhe t'i humbet. Po ndihë është një ndihë shumë e bukur, sepse finalizuat më në fund gjithë puna, gjithë mundi që keni bërë gjatë të 12 viteve, për një ishin emocione shumë të mëla. Më kanë bëjtur disa kujtime cilat janë të skalitura fort në memorien tonë. Edhe besoj që edhe pas disa viteve do t'i kujtoj me shumë ndjenja të bukura pozitive, këtë eksperiencë shumë të bukur, fantastike. Pa tjetër, sigurisht që po. Për ty e dashur? A, gjithashtu vetëm komente pozitive, por diçka që duhet përmendosh që edhe pse ndjenjat pozitive, lumturia ishte kaq e madhe, në fytyrat tona te këtu ka shpëtuar edhe ndonjë lot. Sigurisht. Dhe normalisht ai moment do të jetë një kujtim i përbashkët për gjithë ne. Patjetër, sigurisht që po. Profesor, përcillni një brez për të pritur të tjerë fëmijë cilët vinë në klasën e parë. Është një gjë e cila përsëritet herë pas here. Sigurisht që kërkesat janë të shumta, por besoj kanë nisur apo do të jenë drejt përfundimit të regjistrimit për vitin që vjen. Na tregoni pak. Në mënyrë simbolike ne vendosëm në skenar e kalimin e flamurit të shkollës nga ky brez, brezi i klasëve 12 tek klasët e para. Bile ishte i koincidencë që kishim një vajzë që studion në klasën e 12 dhe një vajzë që është arsimin fillor, dy motra pra, kalua njëra tjetër së flamurin atë. Çdo vit ka emocionet e veta, dhe më thonë, dhe është gogja mirë për ne, në cikur në rinojnë edhe këto përfundimi i sukses shumë një rrugtimi me një show që organizu. Përse për këtë regjistrimit dhe, normalisht ne jena në fazin e regjistrimit tani, kemi bërë konkursin e pranimit për në shkollë. Në shkollën tonë pranohen zënës me konkurs pranimit, bile jepet edhe bursa për klasët e 5, 6, 9 dhe 10. Nërsa për zënësit në vitet e tjera, ne kena konkurs pranimit, kryesisht në lëndët matematikë dhe në anglisht. Në shkollën tonë një pjesë e konsiderush me lëndët bërë në anglisht, në arsimin 9-10-qarë, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lëndet matematik, fizik, kimi, biologi, informatik, jepin anglisht. Ashtë një shkollë cila ka, ta një më, jo vetëm një tradit artistike, po dhe një tradit të konsoliduar arsimore. Jena fitus shumë qmimeve, pa fund qmimeve, rajonale, komptare, nërkomptare. Jo më lërë këse para 2-3 mujsh në patim këtë nësin që dy nëzënës tonë të marrë medalë në artë nga kryeministri, një rezultat një punë të jashtë zakonisht për që kanë bëhatë nëzënës. Si vjetë unë kam një basë këshu, më thoi zëmë, me nështëm me vetën, kemi me pasë surpriza. Kene një brez fantastik. Sa bukur të di që ka fëmijë të përgatitur dhe që i pret një ardhme e cila është gati për ta që të shkëlqejnë. Është shtruar rruga dhe në fakt kështu është kjo rrugtim, një para përgatitje për profesionin e tyre të arshëm. Apo jo, profesoresh? Në fakt të rëmë edhe në fazën e provimeve të maturë shtetërore, dje këto shvilluan provimin e pare të anglishtes, në përmjet të tërë përshtypjeve që ne morëm dhullën në ashur, përse i presin rezultatet që përjetër duke pas përësysh që të anglisht e se pak fillon në mos që në kokësht fillesat, por i gjithë ciklin në thanë është shumë fëqishëm në gjurën e mjese.
presim të hanën, du me përmendë të sepim në përket. Për është një ditë rëndësishme. Absolutisht në provimin e gjuhës shqipe dhe letërsis. E me bindur që do shkëlqej. Uroj me shpirt dhe e pres. Si ka ndikuar pandemia të maturantët për te asaj që ne themi me shaka normalisht, sepse di që i keni përgatitur më si mund, por ndoshta ka ndikuar dhe pak sa mësimi online, pjesa e alternimit, një lloj çorientimi. Madje edhe në organizimin e shfaqjes ne kemi cek shpeshere, në duane, në dalësi që duke fillu që në kujtë nga kujtimet, nuk ishim shumë për shkakër të vitit kalum që këto patën në shkutje bëgjot ma në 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 kam një foto nga klasa 10, pa tjetër në klasin e 12 janë punu, asë i ashtë leju për me organizu ato festat e tyre, jo ditëlindjet, jo aktivitetet të vogla, por që realisht ashtë kuptu kjo pjesa pak e pandemisë në këto emocione që. Por më temë gjithmonë, si që dhe i ka motivu vërtimisht, ju i një tri, mund t'i ka përcejnë situatet fështira, asë gjënë për që pa mërkur, si që në fakt edhe dëshmurë në shfaqin që gjithë shka realizohet. Tjetër, kështu që shpresojmë që të kenë një performancë sa më të mirë edhe në provimet e maturës shtetërore. Emocione keni pasur që ditës së djeshme? Normalisht, sepse është... A i stresi në gjesit, ato mundurat në stomak? Unë gjatë viteve, por që normalisht edhe ne njëhemi krenar edhe për punën tonë edhe për punën e mësuseve dhe mbështetjen e prindërve që në moment kur dalim nga provimi, a shpresën vetëm për rezultatet. Pa tjetër, sigurisht që po rëndësishmë është të mërët me sportivitet, apo jo? Pa tjetër. Kështu e ke marrë dje? Po, jam munduar, sepse emocionet janë shumë të mëdha. Ti mposhti ato? Ato mendimet? Besoj se po, por ishte si do të shohim në rezultatin. Vlen të theksohet që shkolla jonë... Ishte i thjesht provimi, apo ishte i vështirë? Ishte i thjesht, besoj. Po, për shumicën. Vjen theksohet që shkolla jonë, këtë vit shkollor, na ka mundësuar që ne të frekuentojmë shkollën për ditë, fizikisht, edhe për këtë jena është gjithë shumë falenderues, sepse përveç mësimeve cilat i kemi marrë në mënyrë më të rregullt, gjithashtu na ka munguar shumë edhe takimi me shokët dhe shoqet e klasës, gjithashtu edhe me mësuesit dhe me mësueset dhe me stafin e shkollës dhe besoj ka qenë një avantazh që na ka ofru shkolla jonë. Pa tjetër, ka qenë një sfidë për të gjithë, por me sa duket, ja hodhëm edhe kësaj. Shpresojmë. Shpresojmë me gjizemër. Gogja e male. Jo vetëm për nëzansit, po dhe për mësusa. Si ka shkuar menagjimi i kësaj për juve? Ne, unë e këdi, ne kena... Habitet njëri ju me vetë në njërë, se sa mirë jatë. Kemi qenë mirë. Me sa djuni në shkolla vetëme në Shkodër që kena ba mësimin të regullt. Me minutajin e regullt. Me sa djuni në mund jemi gabuar. Nuk kena pas online me përreshtim një avet që ishte gjithë Shqipëria online, nërsa pjesa tjetër ka shku kret normal, nuk kena pas probleme. Unë deshte vetëm me tek diçka, pa tjetër. Tek emocionet e maturës, unë i kam përvichme, sepse më porritim me ta, por e kam vore edhe se ishin një pjesë e tyre janë, këto dy nuk janë shumë emocionale, kështu, po një pjesë e tyre janë emocionale, dhe unë i dërgova një email një ditë para provimit. Në shumë gjana unë i përmenda në fjalia fundit nuk e të ka qenë kja dita du t'jene bukur edhe pas provimit. Do të vazhdojnë t'jene bukur edhe pas provimit, pra ne merën e qetë. Okay. Edhe këtë dhjetë ka të qila ime edhe për provimit e tjera. Shumë i bukur. Do të dëshiroja që të shikojmë disa foto cilat ne i kemi shkëputur nga nata e finalizimit maturës. Kjo është momenti dhe njësë e diplomave. Do të lutesha që dikush ndoshta të ne i komentonte, profesoresh. Po, pa tjetër është momenti i fundit, finali i shfaqjes, ku nxënësit me rallë, si pas klasave, vokace, ftohen se jenë për në marë simbolikisht atë certifikatet në diplomimit. Këtu gjenë rasti me falenderu edhe drejtoreshën e arsimit, e cila në fakt ju përgjith shtesës tonë me pranin e saj edhe kuma bukur tjetë edhe pa tjetër pastaj bismarse edhe në shpërndarin e është shumë e bukur, shohim një tjetër foto në mënyrë që të bëjmë edhe komentin e tyre, momenti finalizimit i hedhjes së kapeleve. Ne kemi pas këtë moment e kemi kalu të paktën 15 vjet në e thalla për sërish në sallën
e dalit me gjeni. Edhe një sallë e cila ka kontributin e shumë aktorëve me famë në gjithë Shqipërinë. Edhe kur jemi ngritur në skenë, kur kemi hyrë në skenë, keni kanë menduar gjithmonë që do bëj një shfaqje të mirë. Edhe ja kemi dalë me sukses. Si vjet, siç ishte koha, menduam edhe bëm një oborë në shkollë, na doli shumë bukur. Duke u përshtatur edhe me kushtet patjetër. Na doli shumë bukur edhe u përjetoi emocioni siç duhet të përjetohet. Është shumë e bukur. Këtë jam vetë, këtë jam unë. E tëra. Një performancë këngë? Po, gjatë gjimnazit jam marrë me këndim. Sa bukur. Po, ka qenë për mu një eksperiencë e paharrueshme, që jam shumë e sigurt që pas shumë vitesh do ta kujtoj me shumë mall. Gjithashtu bashkëpunimi me gjithë stafin e shkollës, emocione që më ka përcjell, performimi në atë skenë, që në fakt mbar shumë emocione dhe shumë vlera. Ke kënduar më herët apo nisi në gjimnaz? Nisi në gjimnaz. Po, fal profesorit të muzikës sepse nëse nuk do të kishte qen për atë, unë nuk do ta kisha marrë vesh që kishte talent të muzikën. Sa bukur. Me një surprizë janë më të këndshme. Patjetër. Si Iris i përmendni, ndoshta është edhe momenti me falënderu gjithë ata që janë marrë me këtë lloj spektakli. Spektakli ishte. Patjetër. Po të diskutim personalisht Mirandën, sepse ishte udhëheqja artistike e shfaqjes, goxha punë ka bërë me këto, sepse nuk është e thjeshtë me punu me vajzë dhe djemë që nuk janë profesionist. Këta pas nimin e pakërësi me atë drejtore të shkollës, do të të harëm bustan. Irisi përmendi mësuesin e muzikës, këta një mësues muzikë shumë pasionant, maestro Elvis Boriçi, i cili për çdo vit e ka maqë teken lartë të shfaqjes, dhe me të vërtet dhe si vjetë kishte zjedhë pjesë, këngë, i rrisit një aftë bukërë. Si që edhe një grup tjetër mësusësh, unë do të përmendë edhe një që merret kryesisht me menaxhimin e fotografive, PowerPoint-eve, videove, tjere, profesor Valmir Doniku, edhe aja është, ka shumë vite që i merret në këtë punë dhe kemi dalë mirë deri tani. Pa tjetër, sigurisht që po. Qëfar këngë e këndove, zemër? Jam kurioze. Atërën kam kënduar dy këngë. Këngën përfaqësuese të Shqipërisë në Eurovision, cilin e ka kënduar Juliana Pasha, i cëllë atë ju. Gjithashtu dhe këngën Këngë Moj. Për cilin kemi projektuar edhe një videoklip, edhe gjatë kohës që unë përkënduja u shfaqë në ekranin dhe që ishte prova meje. Është shumë bukur, emocione pa fund të cilat i keni si edhe ashtu si shduhet në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë ju falenderoj me gjithë zemër që ishit me mua në studio këtë mëngjes. Falenderoj shumë edhe për juve. Suksese gjithmonë. Faleminderit e dashur. Ishte kënaqësi të shikonim rrugtimin tuaj të kësaj nate, por mbi të gjitha të një viti apo shumë viteve të cilat konkretizohen këtu. Profesor, faleminderit. Faleminderit. Kënaqësi gjithmonë. Kënaqësia ishte gjithë ajo. Na jurojm suksese vajzave dhe sa më shumë dritë në rrugtimin tuaj. Faleminderit që ishit me ne prezant të mëngjes. Faleminderit edhe ju që na ndoqët miqtë e mi dhe do të ritakohemi sërish pas pak së bashku pasi të kemi ndjekur një hapësirë të shkurtër muzikore.